مسافر të veçantë, dy mosafer në atë kuptimin e të kuptimësisë, po të themi se na vjen nga një komunë tjetër, nga komuna Klinës, përkatësisht nga klubi basket të Ballestik Duka Gjinje. Jan trajner Jetër Boja, mirë se na erdhët. Edhe Drejt Mita i themelues, një ndër themeluesit të klubit Duka Gjinje. Mirë se na erdhët në studion televizionit Malesheves. Televizioni Malesheves nuk do të kufizohet vetëm brenda hartës gjeografike apo brenda territorit të saj, po do të jetë dritore, pra co ka mundësi të prezentoj të rritrat, sukseset dhe kërkesat e audiencës apo shikuesmëris të cilat ndodhin rreth në Malishev. Zotri Jetër, po figurim e juve pikëspori një biografi, nëse mundën e të shkurtër për shikuesit e televizionit Malishevës. Nga vini, kush jeni, karriera ju, shkullimi ju, edhe të cilat janë. Unë jam Jetër Boja, jam profesor në Gjermani Lejshka Kuqi, po ashtu edhe jam edhe trajner këtë vit në klubin e basketbolit Duka Gjinje. Që kjo e ka qenë, në grafi e shumë. Fande, Drejn? Përshëndetje për gjithë, unë jam Drejn Metaj, jam profesor i gjuhës angleze, kam përfunduar studimet e gjuhës angleze në master, po ashtu qyshën femëri, dëshira ime ka qenë me lu basketbol, pastaj edhe lindi ideja deri te themelimi dhe aktivizimi i klubit pas 13 viteve. Kur ka qenë fillimi i klubit edhe kjo ja pauzë 13 vitesh, kur keni filluar? Pas 13 vite unë filluam vitin e kaluar, hym në gara, filluam së pari filluam stërvitjet, hym në gara dhe ky është viti i dytë. Keni qenë si trener prej themelimit? Jo, jam sirjetë. Sirjetë. Po, vitë ki. Drejn, so ka qenë e vështirë, mu rrithë dhe me lu, mu funksionalizu klubi basketbolit të Duka Gjinje? Gjithë shka që ka njësë pas 13 vite, sdo mos pas ka shumë vite është shumë e vështirë, mirë po me vullnetin dhe forcën e gjithëve, sdo mos lojtarëve që të vinë, të aktivizohen, sepse gjitha bëhen në mënyrë vullnetare, ne arretëm edhe të themelojmë dhe të reaktivizojmë klubin pas 13 vite. Për hirë, shikuesve të televizionit Malesheva kisha pas dëshirë mobilizimi, përzgjidhja, konsolidimi, thirrja, gjetja njerëzve adekuat për këtë drejtim. So ka qenë vështirë, so kohë ju ka marrë, sepse e bëra këtë pyetje për fokën që edhe në Malesheva ne kemi kësi lloj vështirësi, ka klube që ka njerë që e kanë vullnetin me të thëmë lu, po ju më nga në doshta kuraja, ju më nga në dhe. A kështë mundur pak më në përshkru? Ka shumë vështërësi, duke pas parasysh se financiarisht përkraja është shumë e vogël, pastaj gjetja e lojtarëve, kur një gjë nuk ekziston 13 vite është shumë e vështirë. Mirë po ne kemi shkuar duke marrë ish lojtarë që kanë luajtur para 13 vite, lojtarë me përvojë, që në atë kohë kanë qenë matri, dhe kështu së bashku kemi vazhduar edhe vazhdojmë të mbajmë ekipin. Fandit, jetër, jeni trenerën. Që ka të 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 është trenerën i klubit, basketbolistik, që në këtë rast është Duka Gjinje? Së pare është një përgjithësi shumë e madhe, është edhe një ngarkesë po ashtu e madhe. Përveç se duhet me bë një plan të mirë të ushtrimit dhe pas parasysh të kujdesen për ta, ka nevojë për përkraje, vetëm ushtrime fizike, për psiqike, se është një ngarkesë ndjoja, sidomos një fazë që jemi të kalu na, që një me tonë që të arrim nivel pak më të nalë kërimi tash. Ushtrimet, se cili trajnerë ka detyrë me ushtru, po ka njëherë nuk përvinë pyetjet me ushtrimi, përvinë edhe ngarkesa psikologjike që ka njëherë zakonisht marrë të tonë. Ne mënohëm që dyat nga pak edhe të ushtruim vazhdimisht, po dhe të përgatisëm që t'jenë sa ma stabil gjatë lojës. E tha, Grinje që është rritë me lu, po për me shtimi të pas 13 vitesh. So po mundet me marrë vete në klubi basketbolistik? Klina ka pas në tradit në basketbol, po fatkesisht të shu klubi. Na si vjetë kemë njës të organizime dhe matë mirë, na kemë rritë fund në lëjtarëve, jemë të kruj lëjtarë tri të vazhdushme, po neve na duhet, nëse dojmë në ligë matë nalë, neve na duhet lëjtarë matë personal. Se këta lëjtarë të ri duhet një kohë për të vildua dhe me konë gjendje me lënë liga pak matë nalë. Ne jemë rrugë të mirë për qashtë lojve që kemë bërë, 4 i kemë fitu, është një sukses, jasë zakonisht i madhjem, në bënë 3 tabel. Në cërën në ligë jene e klubit? Jene në ligën e dytë. Ligën e dytë.
kisha pas dëshirën nga dëtë, me ndëgjumë nga një mendim të juin, nga një kërgjëtore, nga një mendim të juin lidhën me basketbolën në përgjësini, në verë vendi. Cilë është perceptimi juri, cilë është opinioni juri lidhën me këta? Basketbolli, duke përfshirë lojat me dorë, është nivelin më të madh të gjitha lojrat me dorë. E duke marrë parasysh se në basketboll shërbimica e Superligës ka lojtarë të huaj, sidomos në Amerikë dhe qytete të tjera. Unë mendoj që janë në nivel jo top, por në nivel më të mirë, ndër më të mirë në Ballkan. Më vjen edhe se po. Një mendim të juaj ndër nga kishë mundur më lavon si lojtar, si është. Unë mendoj që basketbolli është një ndër sportet më të mira, përveç që është sport e lypë edhe edukatën sportive, pra që e kiti në fush. Pra, unë mendoj që një qyshta dhe trajneri, mendoj që basketi në Kosovë është një ndër një nivellet më të lartë në Balkan, edhe mendoj që do të ketë edhe më shumë sukses në vazhdimësi. Element i sportit, element pozitiv, jashtë zakonisht i sportit, e cilë mirja apo morja me aktivitetit të rrënjëve. Ju si sportist, so është e angazhume rinja klinonësa në angazhimin e të saj në aktivitetet sportive e në veçanti në basketbol, sepse mund të kenë talent të pas bëlluar, pa gjetur, so është në këtë rratë? Ashtë në zhvillë në nësi, por nuk është nivel në durë. Tu ka shumë talenta që lindin dhe shuhën në ku nuk e mundësit e për të ndrinë njërë. Edhe është në shtëve se s'ka pas kërë, 13 vitës, të që shkar me vazhdu, pa ndalesh, klina u duhet pas një ekip që i kjo zanë mundësi 30 njës që të përfasojnë jo të në qytetin, po Kosovën, nështë të përfasojnë në dhe Evropën. Por, dalë nga dalë, shqyshon shtete, jo nështë të dhe sportin, për qësi. Ndoshtë ashtë të vitet që vinë me ligjin për sponsorizim, nështë edhe firmat kanë mundësi të ndimojnë, se pa mjetët financiare, nështë shtirë dhe tarë. Do të besedohë më këtë drejtëm. Qëka me ndonë, si zbulohet talentin, si arrim dhejte me dhe përtu dhejnë një klub basketbol në këtë ratë? Unë mendoj që... Nga shkolla, apo me ndonë që edhe brenda shkollave tonë në përgjësi, një farë, ta thajmë kështë një metaforike, një farë hile i bëmët basketbolit, jo ndështë me kuptimin më të mirë, por në pamëci të kushteve, i bëmët një farë lejtë. Mire ceke, pra në pamëci të kushteve shumë pak luat edhe loja basketbolit, apo lojt me dorë, shumica për tyne, pa mundësit kushte, ose ne edhim se në përgjitha shkollat mësë shumë të luat e loja e futbolit. Mirë po, si zbulohet talentit e pytja, unë mendoj që talenti zhvillohet gradualisht, talenti është normal e një njëri të ketë talent, mirë po nëse nuk punën, talenti i ti zhduket. Talenti është më shumë pun dhe vetëm pun. Cile është përfshirja lojtarëve, cilë është territori që përfshindi në klubin basketbolistik? Jemi të orientuar më shumë qytetë, për arsye pikërisht e deltimit financiar, se nuk kemi mundësi të paguajmë lojtarët, edhe pse ka shumë talenta jashtë qytetit, për fshatra që jetojnë, po mungesë kushte, unë ja paguaj në rrugë, ti detyrohesh me mësonë, me thirrje më shumë lojtarë që janë që jetojnë qytet që vinë kanë dhe kthehen në shtëpi kanë. Kështu është një tendencë. Këtë klinë. Keni jashtë qytetës? Jo shumë. Jo. So, sporti tani po e përmendëm shpeshherë që e vetmja rrugë, e vetmja anë që ne mund të prezentohëm dhe të dalëm jashtë vendit, të prezentohëm është sporti ose burimet njerëzore me në intelekti, sepse teknologjia të gjërat neve për nësë fiturin nga jashtë. So, me ndërën këtë drejtim që përbohat për sportit në komunën e klinis. So për ndihmohet sportit që të nxirët talentet, që të zhvillohet sportin e veçanti i basketbollit? Ne do të marrim një model mënoj që i vetëm komunët, po dhe shtetin përgjësi në modelin Gjermanisë. Gjermania ka si synim të me shtet sportim. Se ma mirë është të investohet sport, e të është ma i pak e kushtushëm që të investohet në terapi. Dhe po të ne nuk është halashtu, të ne sport i këshyre, nëse shumë herë dhe anën politike e këshyre, ku ka shikush me ri, investojnë ma shumë, se mund në asilë votën është të po, duhet të shpërndalë në fondën në bërëbarë, për të gjitha sportë. Mm-hmm.
si klub basketbolli, so pa keni mbështetje nga pushteti komunal ose vendor? Pushteti aktual, pra vendori i ndon disa subvencione cilat për çdo klub qytetit tonë janë të vogla, mirë po, ndon e sa ka mundësi, edhe ata i kanë të kufizuara, mirë po, edhe Klina mundet më shumë me banke drejtim, pra në përkrajin e sportit, sepse sportit si që dim është ambasadori më i mirë i një vendi, qyteti apo. Në përgjithësi, sportit duhet të jetë nivelin më të lartë që edhe fëmijët largohen nga rruga, pra është i gjithë përfshirës. Këndin në territorin tonë jenë kriju disa shkolla të futbolit, edhe ndër i bëmësër nga Klina po, ka shkolla të basketbolit e dini dikun në Klin apo në vendet të cilat po bëhat si kurse futbolit? Në Klin për momentin kemi fillu me disa grup moshat të reja, po pretendojna që në vitin e arshëm me hi edhe ngara me grup moshat të reja. Nuk mendojmë nalëm veç me grup moshat e meshkujve, me grup moshat e trive dhe të meshkujve, mendojmë që gradualisht me një projekt afatgjat hyjnë ngara edhe me vajza, pra që ta kemi një klub të madh, po me gjitha kategorit, me gjitha gjinit. Grupi, ka grup vajza në basketbol në Klin? Jo, për momentin nuk ka. Element tjetër është sponsorizimi i klubit, donacionet që mund të me gjithë. Po mund të me gjithë, ju si klub, në këtë drejtim donacione, sponsorizim të klubit basketbolit. Ne si gjithë për momentin vetëm komunës në kanë ndimu. Nuk kemi pas në ndim tjetër, për një donacionet tjetër. Edhe në këna fillu që është loja gjash që kemi bërë, është fillimi sezonës, po vetëm nga komunë në basket. Vetëm nga komunë. Se cili ekip, se cili klub i ka lehtësit e veta, i ka specifikat e veta, po i ka dhe vështërsit e veta. Brenda po him të është një brenda e klubit e juri. Si po shkojnë me ushtrimet, si po shkojnë lojnat, si po shkojnë përgjigja e lojtarëve në ushtrime. Sa i një kënjohë që përgjësi me lojtarët juve, sa so po i përgjigjen kërkesat juve si trener, dhe sa so po mund është mjë ofru si trener lojtarëve, atën shka kërkojnë. Me angazhimin lojtarëve, me ardhën ushtrime, në më jërë zakon e shkënjohë, e ka një vëllet shumë të madhë. Edhe dëllimi ju në klubin të tonë është 80% të lojtarëve njerëz intelektual, njerëz në fakultet, që punojnë dikon, po kanë si hobi. Edhe janë njerëz që kanë interesuar në armë, ushtru, ushtru, në vazhdim mishtë, dhe këto ushtrime kanë tregu që kanë pasë dhe sukses. Ne të dhe njerë e thash, kemi 4 fitore rrës, vetëm 2 humbje, 6 lojt 2 humbje. Në më nëjë që është në sukses i madhë për me. Në cëllë në pozitire? Jemë pozitin e tretë. Andrej, nga kanë vështrimi lejtarit, edhe fletë edhe në emën bashkëlejtarëve të uaj. Sa po e keni të fështirë, sa po e keni, sa po mundi më përqëndru të amonim në ushtrime, në kërkesa që e ka një lejtar për dalë në teren. Fushëve, vullneti i madhë, gjithë lejtarëve e bënë edhe ekipën. Edhe basketi, si çdo sport tjetër, është sport grupor, jo individual. Nëse ne kemi vetëm një lojtar të mirë, 4 janë në fushë që nuk dinë me lujt, të më thonë edhe loja humbë, se vetëm një lojtar nuk e fiton. Ne kemi kriju një grup, është grup i mirë, është grup talentësh, është grup që besoj që kome pasë edhe tarme, kemi edhe disa të ri, është besoj që këtë vit do të kemi shumë sukses edhe do shijet edhe puna jonë, si në stërvitje edhe në lojtë. Sa është harmoninja e mes jush si lojtar? Sa po mundi me arritje bashkëpunimin gjithashtu që punën grupore? Ne kemi që 2 vite me këta lojtarë, duke mos i përjashtuar ardhen edhe disa lojtarëve të ri, mirë po harmonia është në nivelin më të lartë. Jemi gjithë, përveç që është klub, jemi edhe shokë edhe respektojmë njëri tjetrin jashtë zakonisht. Çka sheni vështirësi në klubin e jurit përpas onës financiare që thotë që nga njerë po keni vështirësi? Tjera, keni elementet vështërsisë? Jo, në nuk kemë kështë një vështërsi, për është aspektin e salës, në kemë salë të mjera, po aspektin e ushtrime, nuk e kemë këtë vështërsi. Element tjetër është hyrja
klima ose kultura e ndjekrit sportit si shoqëni. Sa pa gjeni përkrojë mbështetje nga qytetarët, nga komuniteti për cilëve të luja vendore, po flasëm, s'po flasëm si mësafer, po në kodrë të asaj, sa po keni tifozeri në të kuptimin e saj? Ne kemi tifozeri jashtë zakonisht shumë, duke marë parasysh edhe ligën që jemi, vinë shumë tifoza, kemi edhe përkrajën nga grupi tifoza Hitha që janë tifozeri e Klinës, ata vinë gjdo loj në përkrajën që kemi vendas. Mirë po, ne me sukses i bëjmë ata që ndjenë oma mirë. Se cili klub ka ëndrat e veta, ka predikimet e veta, ka të armën e vetë, sepse mos me qenë këtu nuk duhet me egzistu fare, në të kuptimin e saj. Cilat janë predikimet e juja, e armën, ëndra juj, e klubit juj për të armën? Në ditën e parë të ne që kam marrë aty, kam thënë lojtarëve, duhet pas një synim. Edhe ai synim Superliga. Përveç Superligës, si lojtarë të rinj që janë në pas synim tjetër, me luftë për kombëtare të Kosovës. Në anamë në ajtë që synim e në njës edhe duhet një përfundu në synim. Të synim Superligë edhe pse jo, dy të lojtarë tonë të përfasonit dhe Kosovë në ajtë në kombëtare. Rëllon dhe një lojtarë? Jo, pa koma jo, pëse në viti dytë. Por e kam për këtyre që ka mundësi në tarë në jëshë në të tarë këtyre. Dre, predikimet e juja si klub edhe si lojtarë? Unë mendoj që prej momenti që kemi fillu, kemi synu vetëm e lartë më lartë me mri. Në fillim ka qenë problem organizimi, tash problemi jo një vetëm është që me ngrit nivele matë larta edhe suksesi. Unë besoj që se bashku si grup që jemi i mirë, do të arrim këtë me punë, për kushtim edhe vullnet shumë të mafë. Për pësë onës financiare, që shpesh e përmendit onë financiare, pa jenë dhe elementet tjera që jenë ndihmojnë grupin, që jenë ndihmojnë një klubin përgjësi, është onë morale, mbështetje institucionale, të gjitha këto. I keni këtu në klubin e juj basket budistik të vazhjini? Mbështetja për kraja existan. Pra arsye ne shfrytëzojmë palestrën, institucionet janë detyruar ta japin palestrën, pra këto i kemi për moment. A jetën edhe drejt për fond, nëse kemi harru diçka, jeni të mirë se ardhëm, përmes ekranit të televizionit Malisheva të adresohet shikueshmëri sonë, e cila shikueshmëri shihet edhe në territorin e Klinës. A kisha pas dëshirë për fond ndonjë përgjigje, ndonjë mesazh për rinin, në përgjithësi po flasim në aspektin e rinisë kosovare, shqiptare, po ashtu edhe si sportist që se cili ri të ketë e ka një ëndër, që është një shembull që pas 13 vitesh ri gjallët ose refilan angazhimin e ti sportiv klubi të vagjini, kishëm pas dëshirë mi u drejtu shkuzve të televizionit Malisheva. Ne e falemëndrojmë që atë mundësin që të përfasojmë klubin të. Ne shpesojmë që herën tjetër këtë vinë të dovinë në nësë zë jazë akmishtë në laja, e tjenë të knaqë që jo vetëm ne si u dhejshë, po dhe tërë qytetit për sukses të klubit tonë. Edhe njërë fëllim të jetë. Unë besoj që gjdo i ri duhet të merët me sport, e lërgan nga gjitha rrugët e këqia, e si do mos me basketbol, se basketi i ka shumicë në ombi, i ka pozitive edhe i ka të mira. Faleminderit për krajën e ju si media. Faleminderit edhe për ju, shikues të nderuar, e shumë me. Trajneri në klubit basketbolistik Duka Gjini jetën buaj edhe themeluksin apo një ndër themeluksit drejt mjetet e këtij klubi basketbolistik tregun e çurinë e lojës e çurinë angazhimeve të tyre në refunksionalizimin e klubit për repetitë të tyre gjatë këtyre dy viteve të fundeve. Televizioni Malisheves është televizion që do të përkohë çdo sport si nivel komune ashtu edhe jashtë saj. Shihëm në emocionet e tjera. Pandjet. Pandjet. Shëndetit.